shpallur fituesin e këtij çmimi do të ftojë një zotëri të nderuar, antar të Jurison në shqyrtimin e artistëve, pra në vitin në këtë vit, pra në vitin 2006, vitin e kaluar, pra në çmimet kur 2006 për të qenë më saktë, zotin Nikolin Gurakuqi. Zonja dhe zëtri, pas një viti maramëndës në Teatrin e Operës dhe Baletit, me veprat të nivelit të lartë, si Turandot, Rigoletto, apo Impresari në Ngustje, me këta kolegë që sa po anonquon, kam patur kënaqësin dhe nderin që të ndaj orë pune të mrekullushme. Fitues i çmimit interpretusi lirik i vitit, Etleva Golemi. Etleva Golemi! E ftojmë të gjithë në skenë. Më e vështirë të flasës sa të këndosh. Faleminderit të gjithëve, faleminderit juris, faleminderit publikut, Akademis Kult. Këtë çmimja ja dedikoj gjithë këngëtarve lirik, kolegëve të mi, gjithashtu dhe familjes time. Faleminderit shumë gjithëve. Urime ju lumë. Ju faleminderit. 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 Ne përcjellim Eduard Rugitje fituesen